Faleminderit. Ju përshëndes. Fakti që ndihem akoma e emocionuar mbas 4 vjetësh deputete në këtë qark tregon që mbresat janë shumë të mëdha nga gjithë bashkëqytetarët e qarkut Kosës. Ju faleminderit. Fakt pa dashur të shtoj pesimizmin tek njerëzit, jam e bindur se pasiguria sot ka një emër. Pasiguria është edhe më e lartë për të ardhmen kur flasim për pasigurinë e ekonomisë, si atë kombëtare dhe atë familjare. Midis dhjetra zotimesh, zotimet cilat sot po del dhe ti përsëris të njëjta pas 4 apo 8 vitesh, kjo qeveri u zotua se brenda 5 vitesh do të ulte borxhin publik në 50% të prodhimit kombëtar. Që nga jo kohë borxhi jo vetëm që nuk u ul, por është kthyer tashmë në një kërcënim serioz. Për më tepër, heqja e tavanit të borxhit në fund vitit kaluar përbën precedentin më të rrezikshëm për financat publike. Sot, pa përfshirë këtu borxhin e fshehur, kjo para e huajtur përfaqëson gati 64% të prodhimit kombëtar. Sipas të dhënave të fundit zyrtare, borxhi i shqiptarëve në 3 vitet në vazhdim do të cek shifrën 1 trilion e 3 miliard e 166 milion lekë të reja. Ose borxhi çdo shqiptari do të jetë pas pak 3.400 dollar për çdo njërin prej nesh. Por edhe pse borxhi po i afrohet shifrës 1 trilion lek, këto para nuk i kanë mjaftuar qeverisë të ndërtojë spitalet që duam, shkollat që duam, rrugët që duam, të jap shërbimet që duam, të siguroj jetën që duam. Zinxhiri i rëndë i borxheve është mbledhur keqas edhe në fytin e biznesit dhe të individëve. Sot niveli i kredive të këqija ka arritur në shifrën 1 miliard euro. Hallka të këtij zinxhiri po i zën frymën mira dhe mira familjeve që kanë shtuar së tepërmi listat e borxheve për ushqimet bazë në dyqane. Këto lista mund të jenë edhe në 200 milion dollar, borxhe që shqiptarët i kanë marrë për të mbajtur frymën gjallë, por dhe që nuk mund t'i shlyejn. Nuk mund t'i shlyejn, pasi në Shqipëri ka plot 1 milion të papunë. Kjo qeveri premtoi rritje të punësimit me 160.000 vende të reja pune. Premtoi edhe ulje të varfërisë. Pas 8 vitesh kemi komplet të kundërtën. Nuk ka mundur të hap në këtë vend as një vend të ri pune. Madje e ka ulur vendin e punësimit me 51.000 vet. Prandaj Partia Socialiste ka vlerësuar si thelbësore krijimin e plot 300.000 vendeve të reja të punës si mjeti më efektiv për të ulur varfërinë dhe borxhet. Krijimi i 300.000 vendeve të reja të punës është objektivi më madhor i programit Partisë Socialiste. Partia Socialiste do të dhjetëfishojë financimet për punësim. Më shumë se gjysma e punësimit do të vijë nga zhvillimi bujqësisë, blegtorisë dhe aktiviteteve të tjera rurale. Ne do të financojmë në industritë prodhuese 120 milion dollar në 4 vite. Këto do të mund të krijojnë punësim të drejtë për drejtë për 40.000 vende pune dhe rreth 12.000 vende pune shoqëruese. Zhvillimi i industrive që lidhen me detin dhe liçenet, përfshirë peshkimin dhe industritë mbështetëse, do të sjellin mundësi të reja për të paktën 15.000 vende të reja pune. Rreth 4.000 vende pune do të krijohen për shkak të zhvillimit të industrisë së teknologjisë së informacionit. Rreth 11.000 vende pune do të krijohen nga politikat e reja në mbështetje të turizmit. Ne do të reformojmë krejtësisht programin aktual të ndihmës ekonomike dhe kjo do të jap mundësi punësimi rreth 62.000 vetëve. Debati taksë shesh dhe taksë progresive duke tashmë se është një debat i fituar. Taksa e shesht mbas 5 vitesh dështoi. Niveli të ardhurave në buxhet sot është i njëjtë me atë të 8 viteve më parë. Taksimi progresiv i ndershëm do t'i zërë vendin këtij dështimi. Taksa progresive do të jetë një çlirim për 95% të qytetarëve shqiptar. Kush fiton më shumë do të taksohet më shumë. Kush fiton më pak do të taksohet pak ose as pak. Shtrenjtimi i jetës si pasojë rritjes së çmimeve të ushqimeve, e çmimeve të furnizimit të shërbimeve jetike dhe çmimeve të rregulluara të barnave dhe shërbimeve mjekësore,
ka ulur konsumin në vend dhe ka rritur varfërinë. Për këtë arsye ne angazhohemi solemnisht përpara jush se do të heqim apo përgjysmojmë tatimin mbi vlerën e shtuar për shumë nga ushqimet e shportës. Do të heqim tatimin mbi vlerën e shtuar për barnat dhe shërbimet mjekësore. Do të reduktojmë tatimin mbi vlerën e shtuar për furnizimin me energji elektrike të konsumatorëve familjar. Ka rreth 73.000 biznese të vogla në Shqipëri, të cilët kanë punësuar më shumë se 100.000 vet, punë me cilën jetojnë rreth 400.000 vet. Ne do ta heqim taksën e biznesit të vogël, duke i dhënë këtij biznesi një frymare të re. Ne do ta angazhohemi që të përjashtojmë nga tatimi mbi vlerën e shtuar të gjitha makineritë dhe pajisjet që importohen për nevojat të aktiviteteve ekonomike dhe të sipërmarrjes. Për të ulur koston e aktivitetit ekonomik në fshat dhe punësimin në këtë sektor, angazhohemi që do të heqim tatimin mbi vlerën e shtuar për inputet e bujqësore dhe blegtorale që importohen nga jashtë, si dhe akcizën dhe taksën e qarkullimit për naftën e përdorur në këtë sektor. Synimi ynë strategjik është transformimi i ekonomisë shqiptare nga ekonomia e vendit më të varfër në kontinent në një ekonomi e një vendi të begat, të integruar plotësisht në Bashkimin Evropian. Garancia jonë ka një emër, binomin Partia Socialiste dhe Edi Rama. Ju faleminderit.